Ky emision sponsorizohet nga Golden Eagle, Ozone Hair Clinic, Patos, Hoke, Etno Cafe, Portofol, Mate, Bështot Gaming, DTL Auto, Dancing Relax. Golden Eagle. Only eagles fly. Dhe ja tani, momenti i penaltive. Çfarë po bën aty portieri me telefon në dorë? Dhe godet aty, por me çfarë lehtësie e pret? Dhe çojmë tani, lejtari kryesor me penaltin vendimtare. Godet dhe... Luaj përfitore me Patos. Ndash me aplikacion e ndash me album. Durata ki me fitu shumë. Fanela, dëgjuese, topa, telefona, tableta e iPhone. Në fund, kërejt jeni në loj për të reqen e shpërblimeve të mdha, si 7 PlayStation 5, 7 iPhone 14 dhe premin Fiat Hybrid. Patos, pato s'fon. Nuk i nevoj më stresu. Nuk i nevoj asë në Turki më shko. Asë në Shkope, asë në Tiranë. Krej doktorat të Turqis vinë në Prishtinë. Oh, po, po. Atëherë Gjina, kom vendos, dhe për arë kostë. Pak për njojë, Gjika? Atëherë Gjika, me lavru, e lavruj vetë. Mi mjëllë i mjëllë ju, me korë i korë brezeri mas 6 muje. Rënja flokve nuk është më problem, pjellja flokve është artë. Ozone Hair Clinic. Mirënoma premje e meritonit, sonë të është knatësi që përbal meje në pjesën e partë e emisionit, e kom njënin prej reperav të ri që shkrun ka gjamir, që është me të thonë, Hamza, Gëndriti, apo Najnov këtë tjetër e ki? Po zakonisht mu Hamza në tjerën, ki që është një emrin vërtit e kom Gëndrit, Hamza, qate, relax. Gëndrit, po? Skor njëtë së të kom thirë Gëndrit, së intervist, të vas në te Gëndrit. Po, vështi shaki. A e mëse, se po më kërë që të se me thonë Hams, po më do këtë si me thirat, për para e këmë pas një DJ Culli. E po marri këtë në DJ Cullin, për mas. Që shke kalu Gëndrit? Shumë mirë. A je qatë? Qatë. A je relax? Gjellë, perfect. Hamza jeton në? Në po du jevë. Për ndërishë nga lapë. Në qërë përdo, Gëndir, si me të marrë intervist në stacion të policisë. A, o, merë. O, shknaci. Gëndrit, me muzikë, ko pas ko e ke bo pauza. Po. Edhe, përveç që përdu me ta kërku arsye mëse, qëllë është arsye që ti nuk je kon aktiv ma herër në muzikë, që po, nuk të kena njoftë, na. Mendoj me postar me muzikën ta që tutje e kam ma seriosisht, ma e kam primare. Mendoj me konë ma shumë aktiv se në të kalu më se mirë. E kam post ma dishysh po, se kam marrë seriosisht. Ma problematike po, për më marrë dhe se kam marrë seriosisht. Pam, cila është arsyeja që beson që muzika është edhe profesioni jo t'i duon, edhe që për mes muzikës me arrit diçka? Na shtapse di me bo qëta ma së mirë. Nuk e shua vetën që mu i bëjt diçka në ashtë ta ma shumë se në qita. Ishtë që di me shkru, di me bo.
Cili është qëllimi që ti ke bo hip-hop deri tash kur në fakt nuk tu ka rikthy në është ta sa ti i ke dhonë? Po në është ta dhe që se më konë shumë akteve dhe s'ka mujtë që ishme më këthy dhe nuk i kom di që ka ka me më këthy, që ka ku me përfitue. Tash e këma primare, menoj që në të armën dorësuit edhe përfitaj. A ka hip-hop artista nga qyteti jotë dhe cilët janë? Sepse... sa e di une, ka, po, Azeti, a? Po, Azeti, është prej Podujeves. Po. A ka të tjerë? Valla, jo. Dhe cilët janë? Ja, la e nuk ka, për momente nuk ka, ma më t'i kanë knu këtu, kështu shumë repera ka, po s'po ju që kanë arrit dhe i dikun për pës Azetit. Mm-hmm. Po, kështu, na i kontakt me to s'kam. Kur i e konë në Brandenburg, a t'ka ronë me në kalëzë drejt? Drejt, mi më shu k***a me shkru tekse. I drejt ka të dhe. Qa je pora, nashta pua e dyta ju. Se përshka, në cilë, s'kom posë qa me menuëm, në fakt se, e kom posë rritin shumë të mire, cilë ti përshëndes shumë është Ljaka, Shoki Përbash, të Shtërimi, Savoshi, Albone, shumë tje. Cilë ti përshëndet e kom kalu dhe s'kena posë ku me menu për jashtë, se u bëjke mirë. Okej, okay. E me shkujt nëj tekst, a ke pos nëj letër të barë, nëj sen? Kina pos, për s'kum pos më TV me shku, në fakt, edhe s'kum menu me shku, shpeshëm të i ka i shuk i dhu, më s'shkruj, po nuk shkruj isha. So, pi vlerëson, Hamzë, realisht, disa që ju në bo, une nuk e di ti gjatë kohës kur ke qenë mrena, a ke mujtë nështa mi dëgju ose jo, gjatë këtyne kove, po në vitin 2019, pa të në qenë disa gogja të fështirë, të rezikshëm, emerald dhe emerald, po do përmenën me emra do jo. Ti si i ri, si i vlerëson, dhe a kishe bo diz vetë në herë? A kisha bo diz, nashta dhe kisha bo me konëvuja, po unë primore kam mi posë mirë me kejtë, po ta është në asë nëse dujmë gjithë, kanë asë nuk na dujmë. Mm-hmm. Po se i përket disa, me në qenë qysh duke kënë pja ështët. Unë që nashta që i shësane që jam, ma mrena pak, nuk e shështë që jenë të vërteta. Top 3 artista që i ke taku edhe të kanë lanë për shtypje edhe si njerëzë dhe si artista, edhe top 3 artista që ty të pëlqenë? Merituni, Lukburni edhe Rëzoni. Na jenë atë. Ja. Bega për kitë artistat me 80% e strollës, kam shumë raportet mira, për shka këdhe që jem në studio ato, kam shumë raportet edhe për krojnë, po kështu që kam mas shumë t'ja afrimitet, do më thonë që e kam ma shok, ma aven, ndryshe me thonë, është kapital t'ja Big Up. Kapo, hello, asish los. Ashtë gjalli ka pa. Kapitali. Pa të shenë. Pse duhet Homz, une, po. Meritoni, Lukborni, na krejt që të qa jena, prej neve dhe ata që pëtë shojnë ty me të ngu. Cila është arsyja që na duhet me të ngu muziken ty, edhe qka kiti ma të veçan që me fitun zemrën tonë? Po, nashe e ma ndryshe se tjerë të dhe menoj që jo ma rrilë njerë për momentin. Ko, shumë rrilë, nashe ta ko dhe s'ko, s'po di që me thonë, sës 50-50, ti dhe ma mirë vini. Në thonë, sepse je real? Po, kam, menoj që kam talent, besoj shumë. Tjetër? Shkruj vetë. Nëse tezë më barë, edhe je pjesë e koncertet, a preferon me shku me kënu live, a preferon me shku me i marë paret letë, me lëshun një... Po, USB aty, tak, ose një DJ të lezet që me në mbrapa, e mi marë paret me një këshpi. Në qëfar mënyre ishe prezentu, unë si prënor klubin e së të marë ty? Po, ma mirë është vëlla, jo playback, në ashtë amik, playbackot, po për shka që ketë shumica, së po thëmë shumica, po 90% që janë playback, po në dyat jam, nuk është e lash, nuk e kam problem, për asë një unë. Nuk e kështë pas problem? Jo. Po cilën... Të kështë arë ty ma me qef me bo? Po qërë ma letë është playback, se dhe që arë. Po e dhe mire, po votë pse jo. Mirë është. Homz, e po. Di që ki shumë kong, po. Cilat kemi bo. Është hinë trend me bo albume dhe është hinë trend non-stop me bo edhe EP e të tjera. Rëzoni e boni një album shumë të mirë që e përkrahim natyresht me emrat ma të mëdhaj të skenës edhe shumë bukur me videoklip edhe një diçka që një producent tjetër se ka bo. Po ashtu edhe ndo, jo më ka vazhdoj një diçka tjetër mënyrë hosting e të tjera. Ti si reper i ri, edhe pse nështa për momentin nuk po një e shumë në publik. A ki një qëllim të caktum për me boni album të caktum dhe nëse po
çfarë mënyre e kishe prezantuar dhe cili kishte me qenë mesazhi që kishe dashur ti me jep përmes një mesazhi. Si djalë artist që je me disa ndodhi që të kanë për qjell. Mendoj që duhet me bonaj ai album ose EP edhe pse ka, kam që veç më i qas albumin pa problem, po me pru diçka më kualitet. Me punu ka dalë me dhe mesazh të mirë, jo për keq. Se për keq, sot du shkryna nuk është e lash. Okay. Edhe ke mendu? Po. Ok, në qëfar ishe bazu, në qka e kishe lonë emnëra, qka kishe thona, albumi ju që ishë qujtë? Homza Infinite. Pse? I pa mbaru shumë. Homza Infinitos. Homz, kur është konga radhës, që ti me ndonë që kime bo publike? Besoj që shumë shpejt. Dhe a kime Ramon Burg. Ja, të vesti këfaljar, ko. Jena po gjallë të mirë, tash, tim. Jena kom gjithë mërduj, gjithë jena kom, po jena bo ma shumë, tash. Kur me ndonë për me qitë kongën? Mërana një muje pak, besoj që kom e dole. Okej, okay, për ata që pëtëshojnë ty për momentin, ku duhet me ta bo subscribe? Real Homza në YouTube, në Instagram e Real Homza njëjtë. E jo, DJ Lupën. Shana që atë bit. A e godi a jo, po. Si pa pritë që sot allë në një. Hamza. Mirë që vjen venin ku zduru i me nahin hak. Nëse në zirë t'i krina se lojna kur me pak. Kërkun se thira dhe kur shumë fellu zhyta. Ma njohin rrithin plus mi din aftësit e mija. Terror, terror, po mza ku qil error. T'meroj, t'meroj, me full qa nuk ka. Provo, provo, nuk o let qysh me na. E kaliumja kriminal me full shtetin a përgjan. E ki që buta kur ki pu me të rënda fila. Jena tjetër një veliu, hale t'u friqira. Veç ma alla juve ju thirën kopila. Se një t'bizit mës t'u një mo t'u full për kila. Ma shumë keni shti se so keni nxirë. Keni dosh me dhejës po veç qeni thirë. Qysh? Shuk i këtu vet nuk kërse blukin. Nuk i kim kuëna me kalzu ku shumë aj furtin. Jo i kër po për shukin gjujën e kalash. Jena shirit ajde dilte mafiash. Shti oj furit lundë shka shëtu rrugaq. Tu e dim kush kori e ciloj me qukry të nartë. Kishor lorë mi thonë vetit artista. Ju jene qash bura e që një grot nas një vetin zat. Mësë një mo të full për të plista. E mo një vene por gjith mund vec i bicha. Dur të gjitha me gjak, po pres kush po i nak. T'mire si rigoti po as t'kishin ke celash. Vish për një mesaj t'an zi trupin mafiash. Tani e kuptën së makari kon e ki për mas. Vish vet ju him kët mes, kush kunder un po pres. I një ti jom dhej des, me gisht mi si u për shëndes. Shuk psikopota, i spot nuk o nota. Tërëm s'ken dërbi i fjoll t'i kom as i se shpota. Notën anon e mës t'u që nuk e din. Nuk bojna në gabim, ndurza mos hashimi shuko im. Ta she kuptën, pi gabimi t'im sën. Shtritën për spitole e mërë vesh t'i kush pëdon. Jeta o e shejt, vune mure vesh. Së qyshe me nën, jeta shuk nuk o belesh. Qyshte për full për këm, po më vjen me kish se nuk e dën. Gji për gji unë t'a vëllim, bo në gabim nuk i t'i pshem. Nuk im na, me dy meni kur na him, i malin. Get a life 100%, rilë dhe njetën pa dyshim. Veç kalë zë, zë pido, u shumë për një zim. Bori ko ka em, veç kalë zë cilën e pin. Niva që t'i shes, po t'i spor shkërko në trim. Hajti më stanin se, ti t'a vojmë një qem. DJ Lukban, që gërsh Hamza. Mirë më nxja sirt me stres mu bo mirë nuk po pres. Rindë ditën të anku kur zhjet korit nuk pët vest. Lidhe me shtet shoku në të dyën bret. Ti qki qa flet si mërve shohar o bel. Qysh? Nuk bojna lujna zhjyna së të nëk zhuja. Zhuja? Kur gjohu s'ka ndryshua vjetra paranuja. Paranoj? Nuk bojna lujna zhjyna së të nëk zhuja. Zhuja? Kur gjohu s'ka ndryshua vjetra paranuja. Paranoja? Dita dita me na shpirti e kuptova që shë jeta që është ma shumë bëm për ta. Është ma shumë tuk t'i vlera sa ma shumë me lëndët. Është ma shumë t'ri të vlera se m'pëlqen nas mu kjo. Kjo ishe vërteta. Besë shumë zeno me reruje nuk ka gur. Unë jem si guta nëse thejna zidna kur. Gjitha kur? Kur ta këte shvinë në buta më sukthete unë. Pit kishë smirë msova që ata nuk gaboj më unë. Si akum frikën kërkuj, shuke hajde të stëm. Së shodna, unë me kejtë si unë. Ka me le unë, së me lofe ti me mtut. Hajde gjon që ati kërkën, jena goti për zesen. Hajde thuj e në lefin tëm, papa. Shko lofe ku i keni fjoll. Ku i kiti shuk që për ty kishim vrojt.
kurvat ma vestike qa thuj e kishin moj që që ki tjetri ja ka nisë edhe me kojt s'kam nëvuj për dorën tonë motiviti ja kum zgot me jam bu me di me tjuve vetën në kisha morën qohë me kum bo në qa kum bo ju me nëni që o luj me kum bo në qa kum bo ishi ju në paranoj te i taluja veç tash ka ndushu luja ni qim beloj këm su m'ko paranoja në shuhet botat i dën ku i kindu stat se ke menu që ka spet qilin grupat ni vizite ju tja u dësh mu burnia s'ko ven për lovit ku ta imi prej s'ma ka shpia jena goti për dësten mu s'dyshe naftit e mia jem dushmen për fërën zik zetën gjur mas policia e ta shpedin për se cilin gabim ruësha për fulle dim bjen kundërshtim si qdo film ka fillim me lëmbarim jem roli kryesur pej me e nuk i pështim ej, ej. Hamza! Udha zmaturri. A kolla i pesher. Ej, ej. Mi dëshiri kërë së te i gras nis të kotër nuk i moj. Un të ki milen i prinda vet janë nisën ta me ngojt. Jena rritu nuda të zvejen nam su fjollen me moj. Trupi vubil zemër modhe gjyshit tonë e kun gjojt. Sa her që fulli fulli roll po e ruki shumë qart. E ti gjojen jo maril ta dëshmoj që o i dop. Thërë thërë në zëdën të stëm te ke menu let. Nuk e let qysh me në te hin shumë felt si në puna si u ti. Jem shumë rizi shumë si muti. Pa këtu im import export ni që kile dy shofera. Një tërgu që jeni dop, një skuter me du shutera. Ti edhe nam business boy, kiti ki ju në magazin. Ti jes një smenë në luj, mos folke shta dina shpin. Okej, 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 qysh do t'vetëm hustling. No way, no way, no way, s'to gjur, jo ma në nem. Okej, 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 qysh do t'vetë nuk jenë ndryshim. Bravo! Gjujna, gjujna pa pushim. Gjujna pa pushim. Gjujna, gjujna pa pushim. Këti bion, qa do ti, këti jun, edin ti, qa i jun, së në jente, qa pi jun, së në pente. Homza, së që du me posar miq, edin nuk pritoj hiq. Sma lu bëj vesh me gisht, ju jap lu vdall dor me bisht. Specialisht të likisht i prisht, bëm nga bin bëj gjësi misht. Bëj barazim ta fej kri fisht, ki djor ma t'pir definitivisht. Keri blako, shumë festo, qele gjo mi shko nuk ferro. Say hello, mës testo, provo ki drejt mës beso. Se ku ndi i mat qata i këti tash, pa dyshim ju e kit ju e bash. Mës ta rëti unë qa thash, ty mëri tash bën skandal. Ti ka pikqër stop now, because word now. E shori, don't stop, I game, ori tonight. Jena shumë loco, VIP bor si Coco. Shoki from Toronto, vide te Maroko. Filma unë zëllë në ti e qak në risik. Ta juri boj ka vetë një viki. Plu ma dhe rodi diri, baba di mi gjet liva. Nda ma ta shkëndrë në tipi. Se jelo nuk për shëndes, buri fjoles dhe i rinë des. Ti të shkej se po ki stres. T Hatsaj Premier Meritonit DJ Luke Bond. Një bigot mal nga reperi Trend, që është rritur në podujem. E po ashtu edhe për big producentin Rezonin My food is in tari. E Premier Meritonit dhe Hamzaj. See you soon. Patos, me shijet e ndryshme më e mira gjithmonë kudo që gjindem në emision dhe në çdo vend tjetër. Patosi është atraktiv edhe me u kallëzu drejtën pak probleme largu nga kryesat e juaja. Patos. Pia më mirë, vendore që gjithmonë na jep energji, bëhet fjalë për Golden Eagle. OK Plus, me shije të veçantë, të ndryshme, mol, dredhës, pjeshk e të tjera. 045-99-000 Bështot Gaming, vendi më ideal për me shkue me lujtë. Dytele Auto, vendi ideal për blerin e makinav në Zvicër, Dancing Relax, Tom Prishtino. Etno Cafe, vendi më i mirë, krejt shqiptarë në bledhen në Sangall të Zvicrës, ushqime tradicionale, kafe për qefi, edhe të tjera detaje, surpriz më brenda në Etno Cafe. Ozon Klinik, 100% e garantuar me më të mirët dhe më profesionistët për mbjelljen e flokëve. Në Prishtinë, s'keni nevojë me udhëtu në asnjë vend tjetër. Ozon Klinik. Mbjellja e flokëve përfundon, po për prerjen e flokëve e keni Mates. Prishtinë Dragodan. Shtëpia e kontabilitetit Portofol për t'imbajtur në rregull çdo detaj të letrave dhe të bizneseve tuaja. Portofol.
Golden Eagle. Only Eagles fly. Dhe jatani, momenti i penaltive. Çfarë po bën aty portieri me telefon në dorë? Dhe godet aty, por me çfarë lehtësie e pret? Dhe çojmë tani, lejtari kryesor me penaltin vendimtare. Godet dhe... Luaj përfitore me patos. Ndash me aplikacion e ndash me album. Durata ki me fitu shumë. Fanela, dëgjuese, topa, telefona, tableta e iPhone. Në fund, kërejt jeni në loj për të reqen e shpërblimeve të mdha, si 7 PlayStation 5, 7 iPhone 14 dhe premin Fiat Hybrid. Patos, pato s'fon. Nuk i nevoj më stresu. Nuk i nevoj asë në Turki më shko. Asë në Shkope, asë në Tiranë. Krej doktorat të Turqis vinë në Prishtinë. Oh, pobre. Oh. Atëherë, Gjina, kom vendos dhe për arë koftë. Pak për gjoje, Gjina. Atëherë, Gjina, me lavru, e lavru i vetë. Mi mjell i mjell një, me kor i kor brezeri mas 6 muje. Rënja flokve nuk është më problem, pjellja flokve është artë. Ozone Hair Clinic. Përshëndetje për me meritonin në pjesën e dytë, të ru? Rugaro. Rugaro. Kogja emër i qudeqëm edhe emër që se kumë dëgju nëjëherë. Pa, pashto, jemi inspiru prej një rimi, jemi konë të shkru, edhe u konë rrugës për auro, aden, edhe ma kalin ka... Rugaro, që të kuptim e ko? Pa, që të kuptim. Qysh po kalion? Mirë së pari, jo që shene ajni. Mirë më oknaqën që do. Korina po kalion, në momentet bukra qaste interesante. Rugaro, për ata që ty dojnë me të njoft, sot, pejt kajt kemi? Unë jam prej vitis 06 slang. Aaa, që shë keni 06 slang në qysh? 06 slang, e shton. Që shë ke kalu? Mirë së parë, mirë, su kom keqë, naj su kom gjithë, okay. Si jam do ashtë intensiv, non stop, kom shkru, non stop, jam përpjek. A ka ndosh në herë? Të gjithë rrugë suksesit, apë dhe. Bravo, a ka ndosh në herë me ton Rugaro? Ndro emrin ose Rugaro, ndro slengin. Ja, jo, naj, suko, normal kritikat ashtu, unë e prej shëshni, suko mërë ma shumë kritikat ashtu, unë kanë thonë për shambull, unë kanë kritiku, qëto, e ku mërë për të mirë gjitha, dhe ku më avansu se njëri profesionist së në bëta, dhe në ditën e por që shë fillën, e kata ka dalë me vite, dhe në shumë fërë të kumë, kështu, naj, s'kan dalë muzika, damat, tekstet. Që t'jen të prepera që je inspiru ti për me bo muzikë? Unë ashtë ma shumë jem dëgju si hip-hopit, anej në Amerikë, old school, nga i ma shumë Snoop Dogg, Dr. Dre, Wiz Khalifa, 50 Cent, qëta jam kom Tupac, Shara, dhe në gjithë. E s'plifin a e pina jo? Ja, ja, s'boj ma s'kena. E që e se? Ja, ja, s'pan. Ja, s'pan. Pasit, desit, dhe maj? Ja, s'pan, s'pan. Qysh... U konë momentit që ti ke vendos edhe ke pa që mundesh me bu muzik? Edhe cila është arsyja që bën muzik? Arsyja pësa mira me hip-hop, rap, faktikisht është që mundesh me shprej ashtë talentin e qkruarit, dhe më konë rimus me sfidu vetën në gjdo tekst tjetër, dhe në sfidën vetën se bësh maj mirë, dhe në... Adhe me shkru mu ka duke gjanajs, kum posë është në flow lirik. Qatë me qënë ty ma shumë se sa një reper tjetër tri që dënë me bo hip-hop? Qa jeti ma i fort se one
Shiet, shiet ma vë në freestyle lorë, veç vetë me freestyle e prezentaj ashtu. Okej, po qka me ndonë të që e maj mirë? Ma shta në rim, në flow. Mhm. Aden. Okej, mund me konë maj mirë. Gjithë. Cila është studio që te punon? A kina i studio apo po jenë në Levizje Prishtin, viti, viti, Prishtin? Në fakt, jem në Gjilan të farë, të studia farë së të mubi. Mira me ingjizoj atë, i bëj muzikat atë, maro, dejre njëri. Sharau të faro, gjithë. Se po donë me bo muzikë, kur nështë është shumë shtirë me deportu, kur nështë është shumë a problematike për me përfitu dhe duhet shumë investim. E vërtet, si do mës shtasha atë në gullë që jem, për shambull në tregi që është të lip që atë kërku, shumë po ashtë të industri tepër, jashtë zakonisht atë probleme po me, mm-hmm. me deportu, po normal aje ondra shumë e mola, atë në ondra flaktës. Së mune më të nolë ashtën, së mune shme ponaj problem nëse dënë ti me jetës me më rritë dikona, adën. Nën së të peshe qatë sanë, qatë qëllëm. Qëfar stili i muzikës të pëlqenë ma shumë? A ki qef me bo hip-hop, a donë me bo drill, a donë trap, loj e zhëndre që ty të përshtatët ma shumë? Drill, trap, s'kisha thonë bru, adën, si jam merë kështë në arveq, hip-hop, tamën. Adën me përzi ka pak mix, se shtash dhe tregion lype dhe ka pak komerciala mu. Kështë për freestyle dhe përsa, normal që ekipë, dësh me dejkë sanën, a dhe me kalëzu vetën matë mirën, për shtash kur dhja puna për muzikë, për shumë me nëzirë, dësh me nëzirë paga shumë komercial, me përzi ka pak, s'ki që a bën drësh, qështë lypë, qështë ngujë, që a ngujë dhëtë me bu, për vetë bën freestyle, a dhe, ama për njarës të tje, për në dëgjuhës dhe me bu, ka pak. Kush për përqenë për i kynë që bo bojnë tojza komercial, si për krejt botën bojt komercial, për ty që të përqenë? Ste i vlova, lojës. Komercial first në gajt, kalëzu. Old school ma shumë në ashta. Pra atjeta, komercial first shumë ashtë. Që jam dëgjus i regull dhe që i për cili, ose. Së për di që. A kina i kong tash që e ke bo? Hip-hop, hip-hop, tamon? Tamon, tamon, hip-hop, s'kam dhe. Vesh një është. Që ka me nëzirë që tash është Faraon quët. Faraon? Ka po, ka me nëzirë. Se ke nëm Faraon? Se si Faraon, si Faraon. Gjithë e kom qëllë mu dënë, adhe në qëllë mu dënë like Faraon, edhe gjithë qëllë mu dënë, tana, si Faraon, Faraon e ka posë qëllë. Qka nëse muzika nuk qëllë përfitime dhe të bënë mund? A ke me lonë muziken? Ja, gjithë bëj, për qefi, për dostat e me, damoj në gjizaj, kom edhe një home studio në shpe e bëj veç për qafë. Një muzikë që una bëja, dhe në veç pëse po mungut mume, të nga shkepi, gojnave i ratë, se shë e këmë po nga jarë nëjë treguva, për nëjë përfitim, për nëjë... Po. Se këmë po vetën ashtë. Në tekste që a shkru në masë shumë ti për çka? Temat që ti i prekë që ty të pëlqenë? Faktikisht s'dalë pjetës të në loa, dhe në sfekiroti ashtë në tekst, s'tis. S'muna me shkru diçka që ka s'këmë bu. Okay. Aden. Krejta ajo në reali që ato që i thua? Po. Qënë të që kena minë? Skotem, po. Ja! Rugaro! Ja! Brim brim rima, mirë nina, kun grina, me dy bjëndina, bibza si tobol, tripin e grina, si tja nisione me të nungina. Ma fat mirë se lima, rethin non gjashima, fluin e në shina, une benzin këta plina, këta bëjnë shet e shet na pina. Thehet veza mlet, bëjmë gora harmonia perfect, te gjënda për kason e ma konkret, e saj për ket, im pretem zhilet. Vezhan, jëm Milsan, në autostrodi im Nissan, Asgan, jëm Tarzan, lërë si pia në autoban, Rugaro, ja was up, dy kyqe fly up. Për bita lirika ka sap, kër abdeti o nëm të pirat. Vesh nalë nuk hat, s'ke po ma qartë, definitiv vesh dukat. I pizza këta milion së katë, pigment tortit ka më në gjak. Qëqë, këqë, gjojti ti thomë në digjo. Më tje bëjo në pedo, hajde dhe demo, knejo në tido. Kejt e din jëm psycho, ja, shdo nacin disco. Shdo san që bëjo pseko, ja, ju deko, oh. Sën e si vjatë, kena ndru komplet si vjatë, shumë dhe të shumë natë. Ej, qutish pa flajt, tu ngon për lek, tu po me dhe komplet. Ej, primë është dhe sanë, kalë zëku për dhemë, halo të notu t'i flenë. Halo si më dërzu se kom asër menë, ti e tu që lunë t'u ngon su në mdzenë. Kalë zëku për dhemë, ty t'farëni ta jemë. Yeah. Dhip lujt i men, tu nisin harem. Do me hy pra këtem, trupi soj biskrem. Biskrem. Kejt për lezhenem, jetë harem. Harem, yeah. Harem.
Harem, harem Rugeru ndroja bitën Haram, haram Mute Mama në klap shari e bën shumë hatin Dhe të të laj ap qiz ap shiz da Pa më tha du me të pak shumë e pizat Veq më zëri i cat Ka dhe që i kom e dizga Masoj e dizga që vasoj duka Dërcoj dhe të kejsa hatin Dhe më qa dhe një shat Se jom shumë i pijaf Vijat si fijat Je shumë i tijat Une is për kat Orten e kom gjak It's fact Din ke të shet para me e sakat Robin a vire si lazarat Runi mu i luhat Vler një milion hunat Runa shumë punat Ti ka shumë punat Gjoti pumpat Koja e stiktaku Për originale e bëm duplikat Për trunin dem shoutout Rugano dy kyqe What up like Arab Halal haram Param taram Kuro punat e puno puno ota Mama vire kryn dela me skutar Zdal ditën vesh notën ta Rejzi lana dhe ndur një hajnë e kem So ka flam fly mood like Superman Ka një arem duket vetja si bidan Skate gojret Flynin krytam në sopër lek Më TV direct Lushkan nga beauty like Sërsat për ima që bëj më zvat Mja njës me të ka zullë të talent Is brejt penolti direct Diqka ma konkret Gja korte i art Gjak so big man për manan Zet run jem s'plan Bën ju qat Riri ka roman bën gji Kom ideologi qat e ski Bethom op tazis Fulli fantazi Rëllë dhe dat Trësht respect ski Zdu me ti cek mangësit Për ndryshe me ri me rirë kësi shi Real is gji Si një të nëzive Bëllë në qinë har mami Kur dalit e se ki dim Po pinon t'i zbitur t'lem Edhe zdi qau kap si tim Ju ka dzu që bëj për qaf Jo priti i volon t'jem Shku në jetën para së t'ja jo me qkun se ja vlen Ta na poro këcejn volë Unë i prasgoj dhe me pat si shken Tu një me pin Te lu hësh si një t'in Ku e orë t'o kez jor t'i lim Ra e jetën sa e t'y t'rim Vesh pi vetës mund mu koni rim Qa të rokim se rruj ku shje për mu zlin Qing qang qu e zdal direkt në te me lobin e fundit Porin e qas njës ta se vesh si bis krim Yeah, this shyke Jem fly, shum fly Pa air, i ma laj Haj daj, s'kom faj Pas taj, mi t'i zvere bur Mi t'i zdimri vim Drushoj im atmosfer O bin vek du t'ere bëj Se du je si këtash se du ne bëj Ta sre po vosim për gëjujn Yeah Ta sre po vosim për gëjujn Për gëjujn, Rugero Ru U G E R O Brrrr Rugero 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 me juve s'kon vaks pli fej i lak Si me lef të shkunan të etiket Ljo i mang t'i gjat pa pak shugat Këtë qëtë jemi sak të pëtrep Zdo nata si njare bajat Asi laf qa pe full iq S'ko sens di për e trak të em jep O t'u dansa tjetër s'ta i qa Se s'ma që ja senet i menet me mu Besë shumë problem Ale hun të qel t'a kaval Më se na ljop nuk jem normal Lësë s'ta tha e t'u rajt pa n'kar Ti talent kush ka rajt i kës dral Lë instrumental ti brutal si sex Sam normal e se dhip ju kal E shesh me fruktal genial nërgan genital Maksimal shpejtësi dherin funeral Mu kanë cu mi dëm të më shkrit Me pini pish, unë e si ti qili syt Hoj pitu rrit se komenë mu nol Fake all, fuck all, hudin ma hol Jëm ti bizjor, nuk i poti ma tjord Ket arti ord, nuk i shonë sa mu motë Dhe ta thaj si gjë kirin kort Ti përbol me mu drejt është sigurin kredit kort Dhe nësë mli me nënci mu përpjek deri das Yeah, pram po pas me sek Tare pira kejt njash të lirë rrish me një thas Yeah, veq e kanë ndryshin i theks Qa po bëni jo more, kore I du Liki primore, tjera t'kejt vine Dillen edhe shpin kejt i bojen shpirje Rugero I tren Rugero I tren Rugero Qo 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 S'po nalë që t'i hez S'ka më nalë Hip hop Për qefi Hip hop për qef Rugero hip hop për qef Rugero Yeah Never give up ose never back down Vet besimi jet para me e no cut Hajde kapito pa think punk Truni jem galaxy për mu shout out Halal haram bloke së kam an Së kam i rët vesh sam Për mduket vite Meksikan Haj man shumë haj jam Kome ja fantan Për të e moj ftaj sa jan Mësëm tu je lid Vesh mi vetës mës deleri lajs Shat të qen jekti Pi lajs Nëse ngreja mu e zgjis Ki ku qa kare mu prej Me këti ku nësko gjos Pra vazh do por nga mi të leves Të bërbi bërde qa të psek Dug na sek Syte me tem Tipi palimi tem Me një tem Me pi qapi mërë Ti inspirem ja Nuk e perfect Nësë shka dhe që flet Sko të bëj me lek Ja Që u bëni vet Sopi ti veprat U ndryshmek Ta një kim vjer Shat dikur s'ko lezat Qanë qena Sinë sa një satelit O frena Ose lumë duke që jam e Una ma vet për vet Jam tref shumë les si tip Ju s'kam qep Pes tiri e keq U shkrina Së kam kopia Jam pia vjem ka u vet dia S'ku sa amigo gjim si cia Interpol tim shpe Mama mia Duka gjini lek op Duka gjini Hajde zemë të të dëshira si gjini Un pini Trupi e talion Të bëj stila si me konjarëm Buta un travnjaj cili
Krizat e buta qudirav S'kom kom pëllutin e shtirav Ta smutin e rejshin me shira Së raj vitën me dridilit piki dhe zi dhe qira A vera që shira Hopat e ndryshme t'u kalu ersira Do psira e keni fliq, fliq sira Tu Ajo off, ajo unë fly jam O ka dën me nejt na ish sajën Ti ma bën haj, unë hajëm O për drith bëm vej për tëjëm taj sën Letë si gjëni sen, si në sën Si unë së në bën që kjo sen ti t'mungën Trupi soj mbiri, o ka parkën Grisi rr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 
mas perdëm vëm problemet të tua këllur Shumë po fejkan të ty rak më në dan Jeta tip në dizan You talkin shit i rat prish Që të jëm me një web tu e pini pish Bravo. Sty tol dan sort Rocky bish Tu qka soj clap clap Pjor të tua bëzisi miz yeah. Halëm git të sil, halëm git të chill Halëm git të pështil, halëm git të kill Halëm git të kfil, rak të që të kill Jëm të një shumir, shumë jëm të fill na Halëm git të sil, halëm git të chill Halëm git të pështil, halëm git të kill Halëm git të kfil, rak të që të kill Jëm të një shumir, shumë shumë jëm të fill na Ajo, fire, fire, ja Qysh? Fire, fire, a So ja është e fundit E fundit është Prej me e meritonit Prej DJ Luke Bornit Duk jo falenderuar që gjithmonë jeni me mu Kjo është epizoda e parafundit E shihemi javës tjetër Me një super performance E falenderit shumë Shekit Leutrimit Rinorit e Behar Kingot The Voxit E së cilit që jeni gjithmonë me mu Tash është koha për Rugerun Thank you DJ Luke Ban Vazhdoja qatë bi Aje normal Ja, pashra mësënal, mësënal Hajde Nike brutal, skandal Robe halal, kesh kesh Kejt u gjit pa unol Hudin ma hol, pishët u kol Për gjit gjolli me gjoll Se kom me në mur kol Pas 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 bas bas Hash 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 ban dash bash Shas traf shas tash bash Shas pas mas ju lashëm gips tash dash Për pora për mas gas asëm plas Dertët mas perdës, plës kët nu has Shas bash, shas drona tre pas Tu në po pas letrës, tre pedës Putja ledës, pëdu me ty Proca sintezës, roja veprës Ka tru gjatë cetrës, rima tua me pur ekstremisht të tasit fekës Sanin trash, shku më bëllash Dusit të tota fasikën, s'ki akses Tari das ka me cjell tarë Së probi fresh, t'i findu lezat Tri pini vaj si dat, shumë laf Je ma, do kontakt rezervën staf Tani? Fly up, hajde dur mank Po du me din ka dilak Ej, total i sakt Ti je i mangt, me kom këtart Jep kjo fuck connect Mas falc shumë të fizjart Më zlar beat, bëja të të dikat Aje normal Ej, pashra mësënal Mësënal Hajde Nike brutal Skandal Rope halal Kejt u gjit pa unol Hudin ma hol, pishët u kol Për gjit gjolli me gjoll Se kom me në mu nol pa kol Aje normal, normal. Ej, pashrë mësënal Mësënal Hajde Nike brutal Skandal Rope halal Kesh kesh Kejt u gjit pa unol Hudin ma hol, pishët u kol Për gjit gjolli me gjoll Se kom me në mu nol pa kol Natën e mirë! Ky emision sponsorizohet nga Golden Eagle Ozone Hair Clinic Patos Hoke Etno Cafe Portofol Mates Bështot Gaming DTL Auto Dancing Relax Golden Eagle. Only eagles fly. Dhe ja tani, momenti i penaltive. Çfarë po bën aty portieri me telefon në dorë? Dhe godet aty, por me çfarë lehtësie e pret? Dhe çojmë tani, lejtari kryesor me penaltin vendimtare. Godet dhe... Juaj përfitore me patos Ndash me aplikacion e ndash me album Dhurata ki me fitu shumë Fanela, dëgjuese, topa, telefona, tableta e iPhone Në fund,
Kërejt jeni në loj për të reqen e shpëblimeve të mdha, si 7 PlayStation 5, 7 iPhone 14 dhe premin Fiat Hybrid. Patos, pato s'fon. Nuk i nevoj më stresu. Nuk i nevoj asë në Turki më shko. Asë në Shkope, asë në Tiranë. Krejt doktorat Turqis vinë në Prishtinë. Oh, plope. Oh. Atëherë, Gina, kom vendos dhe për arë koftë. Pak për gajë, Gina. Atëherë, Gina, me lavru, e lavru i vetë. Mi mjëll, i mjëll një ju. Me kor, i kor brezeri, mas 6 muje. Rënja flokve nuk është më problem. Pjellja flokve është artë. Ozone Hair Clinic.